Mirë se vini në kuzhinën e Sukunës, me çfarë do të ndihmoj? U, o zoti madh ça zonje! A keni fileto vici ju? Deshe fileto vici? Që nga lamet bythe! Për ty po bëj special, po vetëm me një kusht aman! Oh, zot! Jo, më mirë dua të. Po Rica e vret mendjen se e ke dhurat nga unë. Pa prit të shikoj njëherë. Ku e lash thikën e mishit, e? Zonjë, do presësh këto se kam harruar tek mirëmbajtja e mishit. Po se kot më ndjekësh mua, e? Tani do ma bësh ashtu siç thash apo? E Jo. di ç'ke ti? Hajt më ndiqni mua! Më ndiqni mua zonjë tek frigoriferi i mishit edhe porosit sa të duash. Hmm, po më duket interesant ky vend. Ja futa! E po mirë. Të lumë goja bukuroshe! Të kisha bythën! Ja, shumë i mirë duket ky fileto ja. A jeni mirë? Qa keni që bëni si idiot? Çdo ja ma shpirti kësaj Qa dreqi po thë me vito, budalla? Po sikur, po sikur, ti fuzim një të qyrë! Qa e të shpëtoj mendja? O i madhikova, më fal për këtë gjë që po i bëj kësaj gruaje. Pas ke qenë idioti! Mbylle buzën dhe ktheje bythën se të qiva rof. Çfarë keni ndër më të më bëni? Teknika sekrete, stili 50 dhe Sukunës. Çfarë dëshironi? Desha një fileto gici. Hyp që që hyp! Nuk kemi mish gici. Po këtu që kërkoj unë?